Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Përshëndetje të gjithëve miq të Paso, takohemi si çdo të premte në Top Albana Radio, siç e dëgjoni dhe në audion që kemi në sfond, janë tifozët në stadiumin Air Albania, po luhet pjesa e dytë e ndeshjes mes Shqipëris 21 vjeçarëve dhe Finlandës, një ndeshje për eliminatorët e kampionatit evropian. Jam në studio me Gzim Sinematin. Mirëmbrëma. Lorenz Eminin. Mirëmbrëma drejtori. Dhe Arcanin. Mirëmbrëma. Pjesa e parë 0-0, sapo ka filluar pjesa e dytë, si u duk, ne patëm rastet më të mira paktën me kombëtarin, me shpresat në këtë pjesë parë, me Shpendin mos gaboj një goditje, me kapitenin pastaj një tentativë nga jashtë zonës. Mu duk sikur ishim diçka më mirë pjesën e parë Shqipëria. Më pëlqen ky entuziazmi jot. Po si gjithmonë? Po. Se, po gjithsesi duke parë le të themi nivelin e lojës e jo më kotë dhe nga kanë mundur atje 4-0. Pra nuk është se po na rrezikojnë shumë, por ne jemi shumë kujdesshëm mos harrojmë që jemi me 5 mbrapa, domthonë po luajmë me 5 mbrojtësa. Dgjoj, dhe... për thënë vërtetën kjo nuk më duket një skuadër që të mund 4-0. Nuk e di çka ka ndodhur ndeshjen e parë se nuk është transmetuar, po thonë që ka qenë shumë ftohtë, fusha ka qenë gati e ngjyshëm e ngrirë. Terreni dhe ata përfitojnë shumë nga ky terren gjithmonë. Domethënë me çdo kundërshtar që ata luajnë brenda fushës. Secili secili përdor anë vetë të tij. Në rregull. Ose është diell i keq, ose është i ftohtë i keq. Po më tani nuk shikoj, me çfarë pash pjesën e parë, nuk më duk një ekip që të mund 4-0. Megjithatë, atëherë po e kthem mbrapsht, po do të them që meqë fusha jonë është super fushë, pra ne ekipi po luaj mirë. Jo, nuk thash. Nuk thash që po luaj mirë, thash në pjesën e parë ne patëm dy raste, nuk thash që po luaj mirë. Po me logjikën tënde Glenti në rregull ti, sepse ne jemi vend 3, Finlanda vend 4, kështu që. Pra edhe njëherë, për grupin eliminator, situata është e tillë: Zvicra 11 pikë vendi i parë, Rumania vendi i dytë 10 pikë, Shqipëria 10 pikë nëse do ta quajmë barazim të situatën tani, po. Finlanda 7 pikë, Malizi 4 pikë dhe Armenia 2 pikë. Kualifikohet e para direkt e dyta shkon play-off. Dhe të martën po në Air Albania luajmë me Zvicrën. Me kryesuesit e grupit do jetë një ndeshje shumë e bukur. Në orën 5 ndeshje interesante për të parë. Unë uroj ta fitojnë domon këtë, normalisht duhet ta fitojnë, po të shohim se si do shkojnë në ngjarjet. Sot do jetë pak një ditë kuqezi në Paso, sepse si do që të jetë rezultati, unë them që këta kanë fituar ndeshjen se kanë hap dyert e stadiumet. Edhe kur nuk janë treguar, domethënë, më përpara kur i kërkojnë klubet, i tregojnë çmimin, sa bën drita, sa bën bari, sa bën kjo, ku vjen puna këtu shqyrë që kanë hap tyre fëmijëve të moshave, dhe... edhe për interes vet, jo për interes futbollit, për interes tyre, për të reklamuar ekipin. Edhe nuk jam shumë i përshtatur me opinionin e Glendit kur thotë që neve kemi pas rast ashtu në koncept jo, të par... ishin koncepti ishin di kush ishin dy rast dy gjërat më të bukura që ka pa në pjesën e parë dy gjujtje nga jashtë 6 meçës që ishin pritje të bukura dhe goditje shumë të mira një atyre dhe një jon aty kapiteni ton se ka ai Shpendi Serish jo si ishte Shpendi kapiteni Berisha ishin goditje shumë të mira dhe edhe pritje të jashtëzakonshme portierëve arritë jashtë. Po, shiko, kemi disa lojtarë interesantë, siç është rasti i kapitenit apo një tjetër futbollist që është në mesfushë i ngjan pak me Luka Modrić, Feta që është po ai italian, po mënyrë se si vrapon ai vogli. Turko shqiptar. Jo, turko... është një numër 6, Feta, nuk e di, ardhi ti e pe më një 6 që ngjan pak me Modrić edhe për nga modeli Flok. Kam përshtypjen Shpendi gjithashtu është lojtar i mirë. Kam përshtypjen që ai lojtari mesfushor ndoshta po besoj duke marrë shumë detyra që më shumë mbrojtse nuk e tregoi veten e vet pjesë parë, do të më patëm si do shkojnë në vazhdim. Megjithëse sot do jetë një ditë kuqezi në. Nuk jam shumë dakord me ty se u hapën këta kanë fituar deti. E ditë që po mos ishte hapur stadiumi do ishte bosh sot me bileta? Sigurisht, më pranë po them. Po ditë që kanë hapur në thojza edhe kombëtaria e madhe ka hapur sot ndarkë, kishte bërë bileta me 6 euro. E di apo? Kombëtaria e madhe po, sot. Po në Parma. Je i sigurt që vendos Shqipëria që çmimin e biletës? Po kush do që ta vendosi 6 euro? Shqiptarët kanë gjithë biletën e parë. Vendosin në dim si e vendosin. Si, po pra. Jo, kur e vendosin në dim. Kur e vendosin dim si e vendosin. Ju agjencit. Jo agjencit kuqezi. Ne dëgjoj, jam dhe një gjë, kujdes kur bën kështu krasim, ajo si Luka Modrić si kë. Jo, kam taku ti nga fiziku. Ja, le mos bëj asfare krasim. Ne kemi punë. Po lëra ja dëgjoj tani. Dëgjoj fabulën, kam taku ka taku një profesionist trajner pingpongu. Pingpongu për ne, për presin ton, Adi vetë di, ka qenë një nga dashuritë e para përveç futbollit. Atëherë më shumë se ky brez ne kishim polivalent sportive, donin ti bënin gjithë sportet. Gjithçka që ishte metodë. Donin ti bënin gjithçka, voleybollin, basketbollin, hedhin me kokë,
në trampolina, më çdo gjë, çdo gjë. Stilet e notit, të gjitha llojet e sporteve. Edhe më thot ai nuk vjen njëri në ping-pong. Po si më bëni thash nuk vjen. Nuk vjen, më tha, kam takuar ca prindërit në shkollë dhe më than tha që unë do e bëj si Messi, do e bëj si Ronaldo. Mm. Por e butallë i thash, një 100 vjet dalin si ata. Ribojeni, gjeni një emër tjetër poshtë. Gjeni një emër tani model të kapshëm, të arritshëm i tha. Mos rritoni më ëndra, i smurët fëmijët i tha. Edhe tani sa shohim njërin me flok gjata, e kështu ky është si Modrić, bën ai tjetër atë, ky është si ky. Kujdes me krahasime, të paktën themi të kujtojmë Haxhin, të kujtojmë Milon, të kujtojmë tanat, nëse duhet bëjmë krahasime, kemi hyjet tona pse dalim jashtë hartës. Kemi hartën tonë futbollit. Rënia këtyre sporteve që ti e përmendë, unë jam vetë presidenti i Federatës të Vogël Sportive dhe një sporti tjetër, tekboll. Kemi shumë vështirë, domethënë të, po edhe pse po shpërndajm tavolina në për shkolla, në për akademi dhe në për klube futbolli, e kemi shumë vështirë që njerëzit të, domethënë, okay, unë e kuptoj që futbolli është sporti më popullor, por nga ana tjetër, domethënë, këto sportet e vogla mund të japin kënaqësinë shumë personave të tjerë sepse janë sporte individuale, ndër ti mund të performosh, mund të shkosh në olimpiad, mund të shkosh në një kanat evropian, në kan botror, mund të bësh kampion kombëtar. Pra në këtë pjesë i ka marrë merrin futbolli, domethënë, gjithve dhe këto sporte të tjera po vujnë, me thënë drejtën. Jo vetëm këto, por edhe voleybolli, basketbolli që janë le të themi ato që vijnë mas futbollit. Sur tek sa marr mendje me drejt Zotit, do t'i lejonim, po puna është që është një psikozë e prindërve se është sporti më fitimprurës. Se më përpara prindit ishte dini ishte dëlir të veproje. E bëj gjithë llojet e sportit nuk pengonin, kurse sot duan futboll se po ushit fëmia, marrim kaq që ta kthej kjo na bëhet kjo. Pa, pa, është një çik me interes, me pragmatizëm. Çik është thjesht pasion i lirë. Unë ndjekë çik këto prindit edhe moshat e reja dhe më thon drejtën shumë janë akoma të pavarur në mënyrën se si e mendojnë. I gjithë ky pastaj dështojnë në moshën 18 vjeç dhe pastaj thonë u po çuni im s'është as për shkollë, pastaj domon a ku shkojnë 18 ta kuptojnë çka gabimi kanë bërë, po deri në moshën 18 vjeç janë këto shkuj që thua ti, që i shkojnë nga mbrapa sepse të gjithë do bëhen ky, do ikin atje, pastaj vinin japin dhe lek për të luajt, sidomos në kategorit tona këtu, kategorit parë sidomos, që të vinë që të duken, edhe domodin i mësojnë keq fëmijët që të ri dhe pastaj kur dështojnë pastaj nuk dinë se ç'a bëjnë pastaj mas në futbollin 18 normal deri 20 vjeç. Në këto momente po luan edhe Kosova, një ndeshje miqësore me Armeninë dhe po fiton me rezultatin 1-0 me golin e shënuar nga Rashica në minutën e 25. Ka kaluar avantazh, është ndeshja e parë e trajnerit Foda, mos gaboj, një trajner i ri që drejton kombëtarin e Kosovës në këtë edicion të ardhmë, për edicionin e ardhshëm të që ka rikthyer edhe Zhegrovën në kombëtare. Po, kryer. Po. Një fillim i mirë për gjithë. Shkojmë pak publicitet dhe rikthehemi pastaj.